Ekonomia gjermane do të shënojë një rënje prej 0.6% sipas parashikimit të fundit të përbashkët të institucioneve ekonomike. Instituti për kërkime ekonomike IFO thekson se ekonomia gjermane ka më shumë se një vit në rënje, rritja mpretet çmimeve të energjisë gjatë vitit 2022, ndër prehuri më këmbje nga pandemia dhe inflacioni lart vazhdon të ul fuqin blerësit të familjeve. Norma baze interesit u rrit me më shumë se 4%, çka ndikoi veçanërisht në industrinë e ndërtimit. Për më tepër, politika e qeverisë gjermane shkakton pasiguri të madhe midis kompanive dhe familjeve, gjë që vështirëson planifikimin ekonomik dhe zvoglon shanset për një dalje të shpejtë e ekonomisë nga kriza për shkak të faktorëve të lartë përmendur. Ekspertët ekonomikë rishikuan në rënje parashikimin e ekonomisë në pranver, pasi pritej një rritje e lehtë e prodhimit të brendshëm bruto në vitin 2023 prej 0.3%. Arsyeja kryesore për këtë korrigjim është rikuperimi më i ngadalt i industrisë dhe konsumit sesa ishte supozuar në pranver. Institutet ekonomike parashikojnë se ekonomia gjermane do të rritet me 1.3% në vitin 2024. Sipas parashikimit, ekspertët ekonomik presin që papunësia të rritet mesatërisht në 2.6 milion njësi në vitin 2023. Norma inflacionit pritet të jetë 6.1% në 2023 dhe të ulet në 2.6% në 2024, ndërsa inflacioni bazë do të jetë 6.1% këtë vit dhe do të bjerë në 3.1% vitin e ardhshëm.